Lefter Koka do të vijojë të qëndrojë në paraburgim, të paktën deri më 7 nëntor kur është parashikuar dhe seanca e radhës për të. Ky vendim i gjykatës së posaçme nuk i ka pëlqyer avokatit të ish-ministrit Koka, i cili ka paralajmëruar se do të dalin fakte që nuk janë dëgjuar deri më tani. Ai u shpreh se klienti i tij nuk mund të vijojë të qëndrojë në paraburgim sepse vuan nga probleme të shëndetit. Sipas avokatit, 5 ekspert kanë dhënë mendimin që Lefter Koka nuk mund të vijojë të qëndrojë në burg. Por gjithsesi gjykata e apelit vendosi të premten se ish ministri nuk duhet të lërë qelin. Kemi 9 seanca që po zhvillojmë për ta arritur në një vendimarrje. Kërkojmë sa më parë që çështja të shkojë në gjyq në themel. Ai është vërtet i smur, po është ende gjallë dhe do të japi, do të mbajë qëndrimin e tij nëpërmjet dhe mbrojtës ligjore në atë proces. Mbajtja, vijimi i mbajtjes në burg në këtë mënyrë, në kushtet, ju thash, të rënduara shëndetësore, është tërësisht i padrejtë. Në gjykimin e themelit do keni mundësi të dëgjoni të vërtetën e zotit Koka, faktet dhe argumentet që keni dëgjuar deri tani, të cilat deri më sot janë bazuar vetëm mbi atë kallëzim politik dhe vendimarrjet e gjykatave duket kanë zgjedhur atë rrugë, pra rrugën politike. Apeli i gjykatës së posaçme ka vendosur të lënë në burg ish-ministrin Lefter Koka në maj të këtij viti. Ai akuzohet se ka abuzuar me procedurat e dhënies së koncesionit për inceneratorin e Fierit, duke përfituar rreth 1.2 milion euro rushfet për ndërtimin e tij dhe për falsifikim dokumentesh. Më parë ai kërkoi që të dërgohej në arrest shtëpie, duke ofruar si garanci pasurore shumën prej 200.000 euro, kërkesë e cila nuk gjeti miratim në gjykatë.